Përshëndetje dhe mirë se erdhët edhe në një video recetë tjetër të iftarit. Sot po përgatisim receta tepër të mira të shijshme, receta ekonomike që ja vlen t'i provoni sepse kanë shije shumë. Besoj që receta do të pëlqehet nga të gjithë ju. Të gjitha recetat do t'i përgatisim tani. Fillojmë dhe i përgatisim. Fillimisht po përgatisim kajmakçen dhe në një enë po shtojmë 10 vezë të plota. Tash këtu shtojmë 10 lugë të gjellës me sheqer. Nëse kajmaqinën do e përgatisni në këtë mënyrë, unë ju garantoj se asnjëherë nuk ju dështon kjo recetë. Vazhdojmë vezët dhe sheqerin. I rrahim me tel kuzhine, jo me mikser. Për 2 deri në 3 minuta derisa të formohet shkumë mbi. Mandej shtojmë 1 litër qumësht. Vazhdojmë me përzi mirë edhe sheqeri të fillojë të tretet mirë. Mandej kajmakçinin do ta kullojmë në kulluese. Gjithmonë duhet me ba këtë proces sepse shikone si mbeten truptha dhe nëse i lamë këto kështu, atëherë kajmakçini nuk na del ashtu siç duhet. Pra ja largojmë këto dhe tash po vazhdojmë po e transferojmë në një enë apo në një tas, sepse kështu më lehtë do e kemi që t'i hedhim ose t'i mbushim gotat me kajmaqen. Tash po vazhdojmë edhe po i mbushim gotat mirë plot, pra po e shikone, mirë po është mirë që ose ta leni kajmakçinën pak të pushoj ose pasi t'i mbushni gotat, po shikoni që po krijohet mbi një shtresë si shkumë, pra kjo nuk duhet mu kriju, prandaj ne krejt në fund do ja largojmë pra shkumën mbi, nuk e lamë, Kështu, ja largoni mirë me lugë. E pastaj do t'i vendosim në tepsi gotat. Ju mundeni me përgadit edhe në tepsi, pra nuk do me thonë që çdo herë duhet me u përgadit në gota. E pastaj shtojmë tek tepsia ujë, ujë të ftohtë, derisa të mbushet përgjys tepsia ku keni me e pjek edhe kajmakçinin. Pra, unë këtu shtova një litër e gjys ujë. Tash, në momentin që i kam shti në furrë, ja lëshoj furrën në 220 gradë. Pra, në 220 gradë, do t'i lo kështu derisa pra të pjeket kajmakçini mirë. Me rëndësi është që uji që është në tepsi mos të vloj. Nëse uji ju vlon, atëherë do t'ja zvogloni temperaturën. Dhe kështu për 35 deri në 40 minuta Kajmakçini do të jetë gati. Unë e lashë që të ftohet në temperaturë dhome e pastaj do e fus në frigorifer. Por tash vetëm për t'ju demonstruar, shikone se sa i mirë është bërë. Edhe pse akoma nuk e kam futur në frigorifer, sepse kur qëndron frigorifer edhe pak pra ka me bo më i mirë se sa që po e shikoni këtu. Kajmakçini është bo si djathë, shikoni se sa i mirë që është. Provone recetën, sepse jam e sigurt që do ta pëlqeni. Sot po përgatisim bukë dhe këtu na nevojiten 100 ml qumësht i ngrohur, 300 ml ujë i ngrohur. Vazhdojmë shtojmë 7 gram maja buke të thatë. Një lugë e mesme sheqer. Vazhdojmë pak i përzijmë, pastaj shtojmë edhe miellin. Si dhe përbërësit e tjerë që kam vendos me i hedh te kjo recetë. Vazhdojmë shtojmë pak miell fillimisht. Mandej shtojmë dy lugë të gjellës me vaj. Edhe gjithashtu dy lugë të gjellës me kos. Në fund shtojmë edhe krypën, një lugë të mesme kryp. Edhe vazhdojmë i përzijmë krejt përbërësit, derisa të treten mirë, mandej gradualisht do të shtojmë miellin derisa të formohet brumi. Përafërsisht për ta përgatitur recetën, mu m'u deshtën rreth 600 gram miell, mirëpo ju miellin do e kontrolloni. Miellin do ta përgatisni ose brumin, kështu si në video, pra shikoni brumi si është. Pak është i butë, por jo shumë të jetë i butë. Tash e formojmë brumin. Është mirë pra që të përzihet mirë brumi. Mandej do ta lyej me pak vaj edhe e la brumin që të dyfishohet mjaftueshëm. Për herë të parë gjithmonë brumin do e leni të dyfishohet mirë. Pasi brumi është dyfishu kështu, vazhdojmë edhe brumin e ndajmë në tri pjesë të barabarta. Pra, nga ky brum ndajmë tri pjesë të barabarta. Vazhdojmë edhe formojmë secilën pjesë në këtë mënyrë duke e bërë formë të kulaçit. Buka e shpisë gjithmonë është më e mira. Provone recetën sepse ia vlen. Vazhdojmë, formojmë kulaçët. Mandej marrim secilin kulaç edhe e hollojmë në këtë mënyrë kështu, pastaj do e mbështjellim si në video pra, kështu përpara kam përgatitur bukë shtëpie, pra bukë të gjata i themi ne, por që vërtet ia vlen të provohet edhe kjo recetë e bukës që bëhet tepër e mirë edhe e shijshme. Vazhdojmë dhe e mbështjellim bukën kështu. Pra bukë të gjata që vërtet ia vlen të provohen. Në të njëjtën mënyrë, vazhdojmë përgatisim edhe kulaçin tjetër dhe kështu derisa të përfundojmë. Vazhdojmë dhe bukën e lamë që të pushojë edhe një herë për 30 minuta të tjera, pra që buka të fryhet mirë e të jetë e gatshme për me e pjekë. Pasi ka pushu mjaftueshëm, tash vetëm se duhet me shti edhe me pjekë. Furrën e shporetit e nxehni në temperaturë 220 gradë. Pastaj vazhdojmë e pjekim bukën në 220 gradë derisa të pjeket 15-18 minuta do ta kontrolloni. Mbi mund ta lyeni nëse doni me pak ujë e nëse jo mos e lyni aspak. Pra drejt edhe në furrë në temperaturë 220 gradë furra të jetë e nxehur mirë. Dhe kështu, pasi buka është pjekur, menjëherë do ta lyeni me pak gjalpë ose margarinë, edhe e leni që buka të zbutet pak edhe për 10 minuta përafërsisht do ta kemi të gatshme për ta shtruar, pra edhe për ta provuar. Pasi që ta leni që të pushojë, shikoni se sa e butë që bëhet, është tepër e butë e mirë edhe shijon shumë, bën mirë ta provoni edhe këtë recetë sepse ia vlen të shijoni bukë shtëpie që ia vlen të provohet. Shikoni se sa e mirë që është bërë buka. Sidomos, pra e butë edhe e nxehtë është shumë e shijshme. Provoni recetën. Fillojmë me recetën e qofteve, 500 gram mish, një lugë të mesme kripë, nuk e mbushni plot, por rrafsh. Shtojmë një lugë të çajit me vegetë, pra vetëm pak, pak biber të zi, pak hudhër pluhur, një lugë të mesme biber i kuq. Shtojmë pak majdanoz të freskët. Dikun 40 ml qumësht. Mandej 3 lugë deri në 4 lugë të gjellës me thërmija buke. Edhe një qepë të vogël e kalojmë në rende kështu si në video. Edhe kjo bëhet të themi si një pure nga qepa, edhe nuk dallohet shumë pra tek qoftet. Shikoni si bëhet. Pra e marrim dhe kjo del si një pure. Do ta kaloni në rende, pra në rende që janë të shpeshta si kjo këtu. E pastaj vazhdojmë edhe krejt përbërësit i përziejmë mirë derisa të formojmë qoftet. Do t'i përzijmë mirë, pastaj vazhdojmë edhe i formojmë qoftet. Gjithashtu këtu mund të shtoni nëse doni edhe një vezë. Edhe tash po vazhdojmë, po i lyejmë durt me pak vaj, edhe po fillojmë edhe po e ndajmë mishin në pjesë të barabarta. Fillimisht në katër pjesë, pastaj nga secila pjesë do të ndajmë nga tri pjesë tjera. Domethonë, nga kjo pjesë do të ndajmë tri qofte. E pastaj vazhdojmë i formojmë qoftet, duke i dhënë fillimisht formën e rrumbullakët, e mandej do vazhdojmë edhe do i çelim në mes. Sipas nevojës, do t'i lyeni edhe duart me vaj, sepse më lehtë i formoni qoftet. Në mes qoftet po vazhdojmë edhe po i çelim në këtë mënyrë. Mandej qoftet i rendisim në tepsi, ku vendosim edhe me i pjekë. Furrën e shporetit nuk e lëshoni pra që të nxehet paraprakisht, por në momentin që do i shtim qoftet t'i pjekim, do ta lëshojmë furrën e shporetit në temperaturë 200 gradë. Po i shtojmë pak vaj mbi edhe tash në furrë në temperaturë 200 gradë përafërsisht dikun 15 minuta, 10 deri në 15 minuta, pra qoftet do të jenë gati. Në një tigan po shtojmë pra perime të përziera, një gotë, hedhim pak kryp, pak kerri erëza, vetëm nga pak, mandej pak vaj edhe vazhdojmë i kavërdisim për 2 deri në 3 minuta. Vazhdojmë pra i kavërdisim 2 deri në 3 minuta. Edhe këto shumë shpejt i kena gati. Pasi t'i kemi kavërdisur, menjëherë vazhdojmë edhe i mbushim qoftet. Qoftet janë gati, i kemi largu nga furra, tash këtu në mes ju shtojmë nga perimet, E pjesa tjetër e perimeve që do të mbeten do ta hedhim në tepsi. Mandej, pasi që t'i kemi mbushur me perime, shtojmë mbi edhe kashkavall edhe do t'i kthejmë në furrë sërish. Pra tash ja shtojmë kashkavallin mbi, sasi të mjaftueshme të kashkavallit. Edhe tash marrim salcë domate, 4 lugë të gjellës, 100 ml ujë, një lugë të çajit kryp, i përzijmë të gjitha edhe këtë salcë domate do e hedhim tek qoftet. Kështu qoftet na bëhen pak më të lëngshme edhe marrin shije më të mirë. Pra e shtojmë në tepsi edhe sërish qoftet po i kthej në furrë 200 gradë edhe për 10 minuta dhe kështu janë të gatshme. Në tenxhere kam hedhur 1 kg patate që i kam pastru edhe i kam nda në pjesë të vogla, tash shtojmë 1 litër ujë edhe i la kështu që të zihen, sepse këtë iftar do ta shoqërojmë edhe me pure patate. Vazhdojmë edhe i lajmë kështu që të zihen mirë. Në tenxhere po shtojmë pak gjalpë, dikun rreth 2 lugë të gjellës me gjalpë. Këtu shtojmë 2 lugë të gjellës miell. Vazhdojmë e kavërdisim pak. Mandej do hedhim edhe domate. Katër domate do t'i pastroni, do ja largoni lëvoren, i ndani në pjesë të vogla edhe i shtojmë këtu në tenxhere, sepse sot kam vendos me përgatit një supë kremoze që ja vlen të provohet për iftar. Shtojmë 2 lugë të gjellës me pure domate, edhe vazhdojmë pastaj e shtojmë menjëherë ujin 1 litër plus kam shtuar edhe 200 ml të tjera ujë. Edhe e la kështu që kjo të filloj të vloj, shtoj vetëm pak hudhër pluhur, pak biber të zi për t'i dhënë edhe shije pak më shumë supës, edhe shtojmë veget një lugë të mesme, Shtojmë edhe kripën, një lugë të mesme plot me kripë. E leni që të zihet. Pasi të zihen mirë, vazhdojmë edhe e blendojmë kështu. Kështu formojmë krem supën me domate. Një recetë tepër e mirë e shijshme, që ja vlen me provu. Mandej krejt në fund 100 ml qumësht. Dhe tash krem supën e kemi gati. Për t'i dhënë shije pak më shumë, unë gjithmonë në një tigan shtoj pak vaj si dhe fide. Sepse më duket që merr një shije shumë më të mirë. Fide një rreth kështu të vogël, edhe vazhdoj edhe e kavërdisi derisa të skuqet. Kjo shumë shpejt do të filloj të skuqet edhe është gati. Tash e shtojmë te krem supa. Mandej do ta lejmë sërish që të zihet, por do të shtoj edhe pak veget, pra një lugë të mesme. E përzi edhe e la që të zihet për 2 deri në 3 minuta. E pastaj krem supa është gati për ta servuar. Tash është gati. Besoni që ka një shije shumë të mirë. Ata që janë merakli të domateve do ta pëlqejnë shumë. Edhe qoftet pra janë gati, janë këtu duke u pjekur. Tash vazhdojmë edhe përgatisim edhe purenë e patateve. Patatet e ziera po i hedhi këtu, shtojmë dikun rreth 100 gram me gjalpë, Vazhdojmë i shtypim ose mundeni edhe me mikser t'i shtypni. Shtojmë 500 ml qumësht. Vazhdojmë edhe i përzim mirë. Mandej shtojmë një lugë të mesme veget, pak biber të zi. Edhe vazhdojmë i përzim mirë derisa të fillojnë edhe të trashen pak. Kësaj radhe purenë e domateve nuk do e bëjmë të trashë, por do ta lëmë ashtu pak më të hollë, sepse do ju shijojë vërtet shumë. Do e leni që të zihet mirë edhe pastaj e kemi gati edhe për iftar. Tash krejt recetat janë gati, na mbetet vetëm se të fillojmë edhe të servojmë. Supa është tepër e mirë e shijshme, provone sepse ja vlen. Vazhdojmë çdo gjë e servojmë. Tash veç po afrohet koha e iftarit. Këto ishin recetat që kishim përgatitur për sot. Unë jam e sigurt që nëse do t'i provoni dhe do të na shkruani në koment edhe do ta shihni se vërtet recetat ju kanë pëlqyer shumë. Edhe qoftet kështu në mes, po i vendosim e mandej krejt në fund shtojmë edhe nga salca që ka mbetur në tepsi, ku, ku janë pjekur edhe qoftet. Edhe krejt janë gati. Na bëftë mirë edhe iftari për sot. Unë ju dëshiroj agjërim të lehtë dhe të pranuar. Mirëmbetshi deri në recetën tjetër të radhës.